Mirëmëngjes, nderuar shikues, mirë se vini në Euronews Albania. Ditën e sotme do të diskutohet në Komisionin e Mandateve dhe Imuniteteve imuniteti i ish-kryeministrit Sali Berisha pas kërkesës së depozituar nga SPAK që kërkon një ashpërsim të masës ndaj tij, për këtë më herët do t'i duhet edhe leja e kuvendit. Në të njëjtën kohë është njoftuar edhe një protestë e thirrur nga grupi Rithemelimi të drejtuar nga zoti Berisha përpara ambienteve të kryesisë së kuvendit, pikërisht në vendin ku do të mblidhet edhe Komisioni i mandateve dhe imuniteteve. Mbledhja e komisionit është për apartë të mbahet në orën 12, ndërsa protesta është njoftuar të nisë në orën 11. Policia ka nisur të marë masat, por për më shumë kam në lidhje të drejt për drejt gazetarin ton, Ardit Hoxha. Ardit, mirë mëngjes. Atë na bëj një pasqyrim të situatës afër kryesisë së kuvendit, masat e marra, edhe çfarë pritet të ndodhë sot? Po, në fakt që prej orëve të para të mëngjesit të ditës së sotme, është vënë në re një dislokim i një numri relativisht të lartë efektive të policisë së shtetit, në ambientin të jashtme të dy rrugicave që rrethojnë kryesinë e kuvendit, por gjithashtu edhe një numri të lartë të efektive të gardës së Republikës, të cilët ndodhen në ambientet e brendshme të kryesisë së kuvendit, por të dyja këto grupe të institucioneve të rendit në vend janë të paisura me maskat kundra gaz. Siç dhe mund ta shohim në këto momente përmes tyre planeve që po na sjell operatori Ermir Matja, këta janë efektivet e policisë që janë të vendosur në kryqëzimin e rrugicës Ismail Qemali dhe Donika Kastrioti, janë dy rrugicat që rrethojnë ose që janë përkra, le të themi, kryesisë së kuvendit dhe aty ku pritet që të grumbullohen në protestuesit e thirrur ditën e sotme në orën 11:30 minuta. Siç dhe mund të shikohet, Esmeralda, të gjithë efektivët janë me maskat kundra gazit dhe në këto moment është duke u bërë rreshtimi i tyre për të nisur në informimin edhe përgatitjet e uniformave blu për marrëvajtjen dhe kontrollimin e kësaj proteste të ditës së sotme të paralajmëruar nga opozita vetëm 30 minuta përpara se sa në ambientet e brendshme të kryesisë së kuvendit në këshillin e mandateve do të diskutohet çështja e imunitetit të zotit Berisha, imunitet që është kërkuar nga prokuroria speciale që t'i hiqet atij për shkak të hetimit ku është përfshirë në çështjen e kompleksit Partizani. Vetëm pak minuta më parë në fakt është futur në ambientet e brendshme të kryesisë së kuvendit edhe një automjet ujë që zakonisht përdoret për shpërndarjen e protestuesve. Në këto momente, siç dhe mund të shihet, janë duke u dhënë instruksionet e fundit mes drejtuesve të gardës, por edhe drejtuesve të policisë së shtetit, që siç e thash, për të garantuar mbarvajtjen e kësaj proteste, por edhe duke mos e cënuar në asnjë moment sigurinë e një institucioni të rëndësishëm siç është kryesia e kuvendit. Po, pra. Atëherë, Ardit, të paktën më aq sa arritëm të dëgjojmë, janë bllokuar të gjitha rrugët që të çojnë drejt hyrjes kryesore të kryesisë së kuvendit, apo jo? Atëherë, mund ta pasqyroj edhe me ndihmën e operatorit. Kjo rrugë që neve jemi në këto momente bëhet fjalë për rrugën Ismail Qemali dhe do të jetë e bllokuar. Ktu pritet që të grumbullohen protestuesit. Ktu në fakt është edhe një nga hyrjet kryesore të kryesisë së kuvendit, është hyrja deri këtu do të lejohen të vinë protestuesit. Më pas një kordon i policisë me efektiv të policisë së shtetit është vendosur mes rrugës Ismail Qemali, kjo ku ndodhemi ne këtu, dhe rrugës Donika Kastrioti, e cila është rruga që kalon për bri kryesisë së kuvendit. Është kjo rrugicë këtu, e cila, siç duket, po do të mbahet dhe bllokuar nga uniformat blu për të mos lejuar ndoshta edhe shpërndarje në numër të lartë të protestuesve në të gjitha rrugicat që rrethojnë kryesinë e kuvendit, pasi këto janë tre rrugicat le të themi nga pjesa perëndimore, veriore dhe jugore e kryesisë së kuvendit, pasi në pjesën lindore është bulevardi dhe kryeministria përballë aty ku në fakt zakonisht janë zhvilluar protestat masive të opozitës në vitet e fundit, por në fakt edhe historikisht gjithmonë opozitat kanë protestuar në pjesën e bulevardit përballë kryeministrisë. Ka ndonjë informacion se si do të zhvillohet kjo protest sot? Protestuesit do të mblidhen direkt këtu, do të mblidhen tek selia e Partisë Demokratike?
çfarë mund të ndodhë? Në fakt neve jemi munduar që gjatë ditës së djeshme të mësojmë ose të mësojmë disa prej informacioneve se përket organizimit të kësaj proteste, por duhet të theksoj Esmeralda se gjatë ditës së djeshme, por pothuajse gjatë gjithë fundjavës, drejtuesit e Partisë Demokratike të Rithemelimit kanë qenë hermetik në dhënien e informacionit, pra ka pasur shumë pak informacion të bërë me dije për gazetarët, si sa i takon mënyrës së organizimit, si sa i takon gjithashtu edhe personave që do të flasin, kush do të jenë deputetët që do të qëndrojnë për jashtë, që do i prinë protestës, do të jetë fillimisht Zoti Berisha, apo ai do të zgjedhë të shkojë direkt në ambientet e brendshme të kryesisë së kuvendit, aty ku do të diskutohet imuniteti i tij, pra janë disa pikë pyetje për cilat deri në të momentit që flasim, nuk ka një shpjegim shteruas, ka disa variante që janë diskutuar, por unë do të preferoja në fakt të mos i deklaronim për deri në momentin kur nuk janë zyrtare apo nuk janë të konfirmuara, le të themi nga zyra e shtypit e Partisë Demokratike të Rithemelimit. Apo dhe grupit parlamentar të Demokratë. Edhe një pyetje, Ardit, çfarë do të ndodhë në komision? Zoti Berisha do të shkojë në komision, nuk do të shkojë, do të jenë prokurorët e SPAK, për ta sjellë edhe një herë në vëmendje ndoshta dhe si procedurë, çfarë ndodhë? Ashtu si kund... Po, ashtu si kundra e thash, në fakt, Zoti Berisha, pyetjes dhe insistimit vazhdueshëm që kemi bërë gjatë gjithë javës për të mësuar këtë përgjigje, nëse ai do të përballet vetëm me prokurorët e SPAK, për të cilët ka lëshuar aq shumë akuza gjatë dy muajve të fundit, është përgjigjur duke thënë se do të konsultohet me avokatët. Unë e theksova dhe pak më herët, në fakt, ka një dilemë nëse Zoti Berisha do të zgjedhë që fillimisht i pri protestuesve që pritet të grumbullojnë rreth orës 11 në këtë rrugicë ku unë do në këtë moment edhe më pas të futet në ambientet e brendshme të kryesisë, apo mund të përdore dhe një taktik tjetër që Zoti Berisha të futet direkt në ambientet e brendshme të kryesisë, në zyrën ku do të zhvillohet mbledhja e këshillit të mandateve dhe në pjesën e jashtme të kryesisë protestuesit i pri dikush tjetër, pra ndonjë prej deputetëve që ka qenë më të spikatur gjatë këtyre 2 apo 3 muajve të aksionit të përbashkët opozitar mes grupimit të Zotit Berisha dhe grupimit të Zotit Bardhi. E kuptoj. Mirë, Ardit, unë falenderoj për tani, do kemi lidhje të tjera së bashku në orët në vijim, do të mësojmë edhe më shumë detaje se çfarë dhe si është planifikuar të mbahet kjo proteste ditës së sotme dhe çfarë do të ndodhë në komisionin ku pritet të diskutohet imuniteti i Zotit